Mirë, pra, siç ju njoftuam, Miken Qirardhi nga Qendresa Qytetare është me ne në studio tani për të folur për disa gjetje të fundit që ata kanë kryer lidhur me kandidatët e rinj në zgjedhje. Edhe duket sikur numri ka rënë. Miken, mirëmëngjes, mirë se ka ardhur. Mirëmëngjes, faleminderit. Atëherë, Miken, na prezanto pak me studimin që ju keni bërë. Pra, ku jeni adresuar, sa vetë ose sa të rinj kanë qenë të përfshirë, pra dhe mënyra që ju keni përzgjedhur për të arritur në këto përfundime pastaj. Në fakt, ne kemi analizuar listat për kandidatë të cilat partitë e mëdha, PD-ja, PS-ja dhe LSI-ja, të cilat janë parlamentarë dhe pritet që të drejtojnë vendin, kanë dorëzuar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Dhe në këtë mënyrë ne kemi pasur mundësi për të bërë një analizë se si qëndron në raportit të rinjve, në fakt me retorikën që ne e shohim shumë të pasuruar kundrejt të rinjve, pra partitë pretendojnë që janë të reja, që rinovojnë shpesh herë apo që kanë një qasje të drejtë për drejtë me sfidat e të rinjve, por në fakt donim të shihnim se si qëndron raporti drejtë për drejtë kur bëhet fjalë për t'i besuar atyre finalen e madhe, pra për të futur për të bërë pjesë të rinjtë e parlamentit dhe kuvendit të Shqipërisë. Dhe ajo që ka rezultuar është që vetëm 54 të rinj në fakt janë pjesë e listave të rinjve. Ky është një raport disproporcional me atë që ka ndodhur në 2017, ku 104 të rinj kanë qenë pjesë e listave pra, për ishte numri fillestar ishte 66, por ndodhi që u skarcuan edhe më për shkak të KQZ-s rendimit kundrejt PD-s. Kolegji numri tani qëndron në 54. Pra, numri qëndron 54. Që kishin ndryshuar. Ne kemi bërë një ajrim sepse është ristazi vendimi i kolegjit zgjedhor dhe ka shkurtuar pra si thua listën e Partisë Demokratike dhe siç ndodh në fund listave ndodhen shpesh të rinj dhe ky numër ka rritur në 54, pra është përgjysmuar në atë që ka ndodhur në 2017 në zgjedhjet e 2017-s. Në fakt, pavarësisht se janë këtë vit kemi në lista 54 të rinj, sërish ne u thelluam për të kuptuar që këta 54 në fakt janë potencial për të fituar, apo janë aty vetëm për të plotësuar fundin e listave dhe në fakt vetëm 4 prej të rinjve janë potencial për të fituar. Vetëm pra nga 54 vetëm 4. Nga 54 vetëm 4. 50 po thuat ti janë aq poshtë në listë sa që s'ka shanse që të dalin. Këtë vit ka një realitet të ri me ndryshimet e kodit zgjedhor, ku ne mund të votojmë edhe emra. Kështu që ka një mundësi të shtuar për të dalë. Nëse je i ri dhe i panjohur, gjithë ekspertët dhe gjithë analistët e politikave konsiderojnë që është jashtëzakonisht e vështirë edhe për njëri të mirë sfiduar në politikë për të dalë renditjes së kryetarit. Me Partinë Socialiste për fajsimin këtu, të rinjt pra në lista. Në fakt, Partia Socialiste ka një mbajtje të numrit të 2017-ës me këtë vit zgjedhor, ku është shtuar vetëm me një numri i... Sa të rinjt ka Partia Socialiste? Por janë zero potencial për të dalë. Pra, sa ka 29 vjeç? 15 janë në 29 vjeç pjesë të listave, por ndërkohë raporti si thua i sinqeritetit që ne pretendojmë ta quajmë, ta asaj që çfarë janë potencial është zero. Pra, asnjë nuk ka mundësi që të dalë nga Partia Socialiste. Pra, nga Partia Socialiste me gjasa, po themi, me që është ajo çështë e emrave. Nëse përsëriten rezultatet e 2017, asnjë rinj në 29 vjeç, nuk do të mbi 30 vjeç, po them. Ndërkohë që realiteti tjetër është tek Partia Demokratike, ajo Lëvizjen Socialiste për Integrim, Lëvizja Socialiste e dedikuar më shumë për të rinj dhe sigur, ka pasur një traditë të përfshirjes së të rinjve në këtë parti dhe gjithsesi ajo ka një rënje nga 47 të rinj në listat e partive 2017-s, këtë vit jemi në 34 të rinj, por që gjithsesi potenciali për t'ia dalë është më i madh ndaj partive të tjera ku 3 të rinj nga kjo forcë politike, nëse përsërit të rezultatet 2017, mund të dalim. Mund të dalim. 0 nga PS-ja, 3 nga LSI-ja. Shikojmë Partinë Demokratike. Dhe përdojmë që LSI-ja mbetet partia me më shumë të rinë në përqindje. Me më shumë të rinë në përqindje në këtë zgjedhje. Tek PD-ja çfarë ndodh? Ndërkohë që tek PD-ja ka një reduktim të jashtëzakonshëm me 2017, ku nga 43 të rinë të cilët kandidonin 2017 në lista, këtë vit kemi vetëm 5. Dhe situata përkeqësohet nëse heqim aleatët, ku Partisë Demokratike në fakt i mbetën vetëm 2. Por raporti si thua është midis se tre janë aleat. Tre janë aleat nga 5. Mendoj që aleat zakonisht i mendoj më të vjetër, por me sa duket tre aleat janë të rinj. Duket që këtë vit ka funksionuar kështu dhe në raportin midis asaj që do të dalin apo cilat janë potencial, sigurisht që PD-ja ka një numër më të vogël, por ka potencial që të nxjerrë një në karriget për deputet nëse përsërit prapë të njëjtat rezultate. Pra, në këtë situatë ne mund të kuptojmë që kemi një treqje si thua nga të rinjt për sa i përket përfaqësimit të tyre në politikë. Sigurisht që mbetet të analizojmë se çfarë ka ndodhur, është ulur besimi, është rritur lufta dhe lufta mbase ka nevojë për të rritur
që janë bazë edhe pak problematik që menaxhojnë dhe krijojnë. Po pra, se kjo është vetja. Pra ti do të thuash që ndoshta është aspërsuar lufta dhe kërkon tjetër lloj burrash dhe grash, po e quajmë që janë edhe të penës, po edhe të pushkës. Po dgjoj, do të pyes politike gjithmonë. E kam fjalën, por dua të pyes, a janë të rinjt, janë tërhequr? Bravo, sa këtë do të thosh. Apo janë partitë që janë, po i largojnë dhe nuk i qasin. Atëherë ne e dim si ndërtohen listat, edhe kryesisht besojmë që është çështje e tërheqje të elitave ose kopolave të partive për të kandiduar të rinj në këto zgjedhje, mbase edhe për shkak të perceptimit. Ne bashkë kemi diskutuar një nga analizat, një nga sondazhet e fundit tona, ku konsideronin shqiptarët, konsideronin që 70% në 70% të tyre konsideronin të rinjt si njerëz të cilët imitonin kryetarët dhe nuk sillnin në fakt risi në politikë. Dhe sigurisht ky perceptim i qytetarëve, ne besojmë që është ndërtuar edhe për shkak të mënyrës defektoze se si ata të rinj të cilët kanë përfaqësuar deri më sot komunitetin e tyre, pra të rinj në parlament, kryesisht kanë mbritur për shkak të mbiemrave apo për shkak të afërsive me kryetaret dhe jo për shkak të një meritokraci apo një rrugë se si mund të ndërtojë një ri karrierën brenda partisë dhe më pas të ndërtojë vlera. Se shpeshherë ne përballemi mbas para defekt, si thua, dobësive që kanë të rinj, mungesën e eksperiencës, angazhimit dhe absolutisht vendosim një kundrapesh me atë djalë të ri që arriti të shpëtonte 25 vjet. Ç'mund të bënte ai nëse do ishte përfaqësues apo të ishte i angazhuar në politikë, sigurisht që politika do ishte më e mirë. Po këtyre të rinjve nuk ju është vendosur. Kam përshtypjen që sepse ne po flasim për të rinjtë në politikë tani që janë të zgjedhjet. Dhe natyrisht deri diku besoj që është i pranueshëm edhe arsyetimi që ti jesh deputet në parlamentin e Shqipërisë apo kujdo qoftë vendi, natyrisht për mendimin tim duhet të kesh një eksperiencë jetësore dhe nëse ti do që të mbrish në kuvendin e Shqipërisë, mbase duhet ta fillosh aktivitetin tënd politik që në hapat e parë, pra në mënyrë se si bëhet politika, mos duhet filluar gradualisht ky impenjim, ky angazhim në politik, pra jo detyrimisht të rinj të kërkojnë që unë dua të merrem me politikë, do të bëhem deputet në kuvendin e Shqipërisë, por një sekond, sepse ndoshta duhet filluar hapat gradualisht të mbrish deri atje. Absolutisht është vërtet. Pra kemi këtë angazhim të rinjve ne apo kujtohen vetëm kur vinë zgjedhjet për të hyrë dhe për të bërë pjesë e politikës? Në fakt partitë ka dy aspekte që dua t'i trajtoj. Në aspektin e partive politike ju mungon një instalimi, një traditë hierarkike, pra ti kupton se si angazhohesh dhe si shkon në fund. Pra kemi shumë të rinj të cilët japin gjithçka për situash për partinë dhe angazhimin e tyre, por shohim që në fund pasaj finalja ju besohet atyre të cilët kanë lidhje më të forta, konjunktura më të mira dhe ato të cilët kanë vlera më shumë. Kurse në aspektin tjetër pasaj se sa ne duhet ju besojmë të rinjve, sigurisht që gjithë studiuesit vlerësojnë se në vendet me një klim ideologjike apo politike të jo të sprovuar, sigurisht që të rinjt janë një vlerë e shtuar nëse marrin pjesë në politikë. Pra do të na bënë mirë, themi. Absolutisht. Më shumë rinj do të ishte më mirë për. Absolutisht po. Ajo që vjen tre është që të rinjt janë, por dhe nuk janë. Në kuptimin që janë në numër 45 në lista dhe nëse ata do ishin potencial ne do diskutonim ndryshe, do thonim a ka nevojë për kaq shumë të rinj? 40 deputetë të rinj po në parlament me 140. Po sigurisht mund të nisnim që kanë mungesë eksperiencë sepse duhen kaq shumë. Po ne jemi në situatën ku janë 50, por në fakt kanë përdal 4. Ne e bashndajmë këtë opinion pra që Alona shpreh që përvoja jetësore patjetër, patjetër që është e nevojshme. Unë nuk dua të shikoj deputet 18 vjeç, me thënë drejtën. Le të presin ca 24 të paktën. Por nga ana tjetër mund të kishte edhe një shpërndarje që është më përfaqësuese e demografisë, ne jemi vend përgjithsisht i ri. Dhe që të rinjt të kenë një përfaqësues kur janë një po themi 30%, 40% e popullsisë është një handikap aty. Po edhe në historikun tonë kemi pasur kryeministra të cilat kanë kryeministër kanë qëndrim. Për shembull, Palandelimajko ka qenë 27 vjeç kryeministër. Ëh, shumë i vjetër. Që 27 vjeç ka qenë 47. Pamë, kështu që organizimi i freshët ata të cilët sot mbizotrojnë skenën politike kanë hyrë të rinj dhe si duket kanë mbyllur derën nga cilën ata kanë kaluar apo kanë hequr shkallën nga cilën ata kanë janë. Por kanë hyrë nga një forum i Partisë Socialiste në atë kohë. Janë që të gjithë Ilir Meta, Monika Kremadhi, Palandelimajko kanë dalë nga strukturat e atij forumi socialistë më pas, pastaj ja morën natyrisht edhe ecën dhe gjithë shkallët. Po kjo vlen për të bërë këtë diferencën që shkallët nga ku ata janë ngjitur duket se janë hequr për të ngjitur ata të cilët janë sot të rinj. Dhe absolutisht që kjo klim duhet të ndryshojë dhe retorika duhet të shkojë njëkohësisht me atë që kemi është lyer me sapo. Dhe rezultojnë edhe më shumë vajza me sapo shoh, 41 vajza dhe 25 djem jemi këtu, po edhe kjo. Në fakt ky është një analist që shkon edhe në të gjitha ato eksperiencat që ne kemi pasur. Ne kemi vënë re që vajzat dhe gratë në fakt kanë qenë më të angazhuara në çështjet e hapësirës publike apo të përbashkëtës, kanë një sens guximi më të theksuar se
Meshkujt janë më pak. Kështimi, vajzat, më pra politika nuk është më çështje bure. Ne na rezulton, edhe në angazhimin ton, edhe me organizatën, edhe me punën që bëjmë me studentët, që femrat kanë një angazhim më të theksuar në hapësirën publike se sa meshkujt që ndonjëherë bëhen pragmatist dhe kërkojnë këto modelet prakt më të lehta në për t'ia dalë. Guxojmë më shumë prandaj në këtë. Miguel Qiraxhi nga Qendresa Qytetare përcjell këto gjetje zonë zotrinë analizë pra të dhënave të kandidatëve për kuvendin e Shqipërisë për zgjedhjet e 25 prillit.